Selam alejkum. Më ka vdek djali. A e kam gjynah që i flas te varri? Wa alejkum selam wa rahmetullah. Ngushllime për djalin tënd, e lus Allahun e lartësuar që të ta mundësoj të jesh me të në xhennet. Këshilla ime është që t'i lutesh Allahut të lartësuar në sexhde. Vendi ku je më pranë Krijuesit të gjithësisë është sexhdja. Lutju Allahut të Lartësuar sepse Zoti i gjithësisë i përgjigjet lutjeve. Lutju Allahut që të ta lehtësojë. Lutju Allahut që të ta mundësojë të jesh me djalin tënd në xhennet. Kjo është këshilla ime. Nëse ndodh që shkon tek varri, lute Allahun e Lartësuar, bo lutje për to. Lutja pra i bën dobi djalit tënd. Nëse ke mundësi ekonomike, jep lëmoshë për shpirtin e tij. Këto i bëjnë dobi djalit tënd.